Më 17 janar 2023, portali Informax botoi titullin Putin përgadit një goditje serioze për bashkimin Europian. Presidenti i Rusisë ndërpret të gjitha marveshet me Këshillin Europës. Mirë po në tekstin e Informaxit nuk përmendet fare BE-ja dhe nuk jepet asnjë far informacioni për ndonjë goditje serioze ndaj BE-s, por flitet vetëm për Këshillin Europës, i cili është një organizate ndryshme nga bashkimi Europian, që ka 26 shtete antarë. Rusia u përjashtua nga Këshilli i Europës, pasi që Asambleja Parlamentare e Këshillit të Europës dënoi agresionin e Federatës Ruse kundër Ukrainës. Por propaganda ruse pretendon diçka tjetër. Për shembull, RT në gjuhën serbe botoi se Rusia braktisi Këshillin e Europës së shpejti pas fillimit të operacionit ushtarak në mars të vitit 2022 dhe se nga Moska atëherë porositën se kjo organizatë është bërë edhe një instrument i politikës antiruse, sepse shumicën e këshillit e përbëjnë pikërisht vendet perëndimore. Megjithatë, e vërteta është krejt ndryshe. Komiteti i Ministrave i Këshillit të Europës, që më 25 shkurt 2022, e suspendoi Federatën Ruse. Vetëm pasi Rusisë i u bë qartë se do të përjashtohej, ajo u tërhoq nga Këshilli i Europës. Prandaj konsiderojmë si dezinformata pretendimet se Putini po përgadit një goditje serioze për BE-n, si dhe pohimet propagandistike se Rusia u largua vullnetarisht nga Këshilli i Europës.